Kjo ditë në shtëpinë e Big Brother VIP duke se i është dedikuar debateve, ndoshta edhe prej fakti se mbrëmjen e sotme do të mbahet spektakli i përjavshëm dhe banorët shfrytëzojnë situatat për të tërhequr sa më shumë vëmendjen ose siç thuhet ndryshe për të kapur prajmin. Tek sa liami po bënte vrap rreth pishinës. Romeo filloi të diskutojë me të duke akuzuar se nuk di të bëjë gjë tjetër përveç se të ngacmoj vajza duke u ngritur batanien. Ndër të tjerë aktori u drejtua banorit me epitetet e tilla si shpifur, i shpifur, ndërsa ky fundit u mundua ta injoronte. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.